Janë pyetje pra dy subjekte, apo jo? Mos ta eksagjerojmë, sepse ne kemi në komunën e Prishtinës dhe të Prizrenit me të cilën kemi edhe numër më të madh, por asnjëherë asnjë nga kryetarët nuk kanë bërë deklarata. Se u bë, zoti Trishnjaku, pra a kishte një rezistencë nga pronarët e bizneseve ose diçka e ngjashme? Ne kemi bërë kontrollat, vazhdojmë të bëjmë kontrollat rutinore, na edhe përmes mjeteve të informimit edhe po nga kjo shtëpi, kemi kërkuar që subjektet afariste, të cilët nuk e respektojnë vendimin e parë të inspektorit, atëherë do të shkon në mbyllje. Pra ka qenë debate duke i sugjeruar, rekomanduar edhe informuar të gjitha operatorët e biznesit e posaçërisht ata të gastronomisë që mos të përsëritin gabimet apo ato të cilët ka lënë urdhër inspektori se në rastet konkrete mund t'ju mbyllet përkohësisht subjekti. Pra, kompetenca e zotit Aziri fare nuk është se a mund të hapën lokalet. Kompetenca kryekput është e inspektorit me të cilën ka marrë vendim për të mbyllur. Dhe asun dhe as kryeshefi dhe as kryetari nuk ka të drejtën ligjore që të merë vendime për hapje apo ndonjë procedurë tjetër. Në qofë se plëtson kushtet, si pas kriterëve të përcaktuara që ka dhanë inspektori për katës, do të zbatohen nga inspektor. Për ndryshe, çdo hapje nga kushdo tjetër që bëhet, është vepër penale. Dhe në këtë drejtim, të gjithë subjektet janë të informuar për një gjatë të tjilë, sepse i kemi informuar gjithmonë me ko, duke pasur mirë kuptim, bashkëpunim. Ne e kemi qëllimin kryesor që të ruajmë këtë numër të vogël të infektuarve në Kosovë. Nga informatat që kemi, vendet e rajonit janë në një krizë, në një lockdown shumë të rëndë, pra Kinën e kemi me informatën e djeshme të cilën është një gjendje bukur shumë alarmante dhe qeveria Kosovës ka për obligim ligjor që ta ruan çdo qytetar të Kosovës duke pasur apo mos pasur pa përgjegjësinë e tyre.